Përshëndetje të studentëshur dhe mirë se të kohë. Me mua është mëtarin e gjuhës SIP, simdhënës për klasët 8-a, Shpejtim Hysenin. Kurse një sjesët në mësimore, për cilën të flasim është gjumi i djelit. Fusha kurikulës, gjuhë dhe komunikimi, klasa 8, shkala 4, me mua simdhënës. Vazhdojmë tutje me rezultatet 8 në zënët për orë mësimore. Ku në zënësi përshkruan dhe përcaktan ide dhe tipare kryesore të teksteve letrare dhe jo letrare, identifikon elementet përbërse të romanit, si dhe analizon strukturën e tregimit të shkurtur dhe të romanit, si dhe zhvillonat të varsisht prej prirjes. Shohim po ashtu fjalët kyç, të cilat janë proz, roman, diell, personazh, mësues. Kurse burimi i kësaj njësie mësimore është leximi letrar për klasën 8, faqe 81. Lexojmë një fragment të shkurtur nga romani Gjumi i Diellit. Vetmia po hapte gojën e vet të madhe, asaj të martë të nëntorit të vonë, ndërsa djeli, i rilindur, po avëllon të tokën e rohën nga shirat e paprera. Dita zgjatej e zgjatej, bëhej dit, muaj, dit, vet, dit e pa fund. Po e marta ishte e verdh në qytet, e verdh dhe shkret, më shkret se vjeshta që po ikte, ashtu e lën në agoninë e rrezëve, me dhëm të djelit të rilindur papritur. E fjala sishte. Sishte as fryme e vokët që del nga goja amikut dhe si re mjegule hapët në fëftohësin e ditës dhe shenjën një prani. As si kuptim që bartën nga goja në vesh për të dhënë të përdiqmen apo të papriturën. As si thirje që me zërën e vetë të hynë për të gjitha rrugët e ngushta të qytetit dhe në përkthinat e fshetsis që si zëj trash t'i zgjën nga gjumi rënd të gjithë ata që po flinin. Këmbët po e shpinin në sheshën e lypsave, mendja po thoshte aty mund të jenë ata leckanat e qytetit erë e terë. As verdhësia e vjeshtës dhe gjethet që imbulojnë ashtu të verdhëra natën, as bora e acari, po lypsit nuk ishin, se fjala nuk ishte, po heshtja e vetmia. E ndijen dhe vetën krejtë vetmuar, të haruar nga gjithë bota dhe për të parën herë klithi para vetës. Oh, nën! Vim të këpjesa e pytjeve dhe përgjigjeve, apo analizë dhe komentimi i fragmentit Gjumi i Diellit. Cila ndjenjë është shprehur në këtë tekst dhe si është përshkruar ajo? Ndjenja e mëshirës dhe e keqarjes për të varfrit leckaman. A është dhënë vetëm vetmija vetanake, apo diqë më shumë? Jo, përveç vetmisë personale është dhënë edhe vetmija jonë si qoqëri. Vetmi kjo e cilër nuk po e prek, dëmton e shkatron vetëm të varfrit, po dhe pjesën tonë më të madhe. Që kuptim figurativ ka titulli këti fragmenti? Kuptimi figurativ i titullit të këti fragmenti është edhe ajë se në mesin tonë ka njës të zbetë solidariteti me njerëzit në nevoj dhe mos në dimesa jo natyre, pra të varfrve, se ne kemi filluar dhe të humbim ndjenjën e keqardis dhe kështu, vetëm sa jemi bërë dhe më doshtrënguar e dorushtrydhur. Kretë kjo si rezultati ngurtësime të zemrave tona ndaj kësa shtreseje të popullatës. Si ndjej djaloshi, po ju si ju ndjej gjatë leximit të tekstit, këtë pjesë nëzën së dashur, pra këtë pyetje, do të përgjigjeni ju pasi të keni lexuar e rilexuar tekstin në tërsi. Vazhdojmë tutje, çfarë mendoni për pamjen e vetmisë në qytet për ndryshimet që ndodhin në të? Pamet paracitën të zbeta, të shkreta, të trishta dhe më të verdha si rrezet e diellit në vjeshtë, kurse ndryshimet janë trishtuese. Përse djaloshi po mendonte për fëmirin dhe mësuesin e ti? I zhytur në mendimet të thella nga situatat e reja të krijuara në qytet, heshtja dhe plaja e madhe që i kishin kapluar qytetin, e kishin bërë djaloshin të kujtonte fëmirin e ti, plot zhurmë dhe në njëtën kohë ti kujtoheshin fjalët e mësuesit me të cilin të shumë të në rastëve bisëndonte në heshtje, sepse heshtja do të thotë shumë dhe se ishte një prej mënyrëve të bashkëbiseduarit, po që në këtë rast, njeriu ato që ka për të thënë i mban për vete dhe kështu vetëm sa e ngarkon veten edhe më shumë emocionalisht. Që kujtime ka personazhi për mësuesin? Kujtimet e djaloshit për mësuesin janë shumë të mira. Ai e kujton atë si njëri të mençur, të urtë e të heshtur, heshtja të cilit do të thoshte shumë, por se ato nuk e thoshte dot mësuesit i dashur. Por këtij kujtoi porosia e mësuesit
mësuara e tij, se njerëzit për mes heshtjes thonë shumë, vetëm se jo me fjalë, por me heshtjen e tyre. A mendoni se gjenjen e vetmisë ka krijuar edhe mungesa e mësuesit? Edhe kësaj pyetje do t'i përgjigjni ju, nxënës të dashur. Vazhdojmë pra me pyetjen e radhës, cili është çasti më kulmori gjendjes shpirtërore të personazhit? Ajo e mungesës së lypsareve leckaman në vendin e zakonshëm, në vend të cilëve ai gjetë të klithmen dhe heshtjen e cila për të fliste më shumë se çdo gjë tjetër. Vazhdim shohim një paraqitje të Perëndimit diellit, në fakt, që shkon drejt gjumit të tij. Nxënës së dashur, me kaq edhe përfundon një sinë sot mësimore. E deri në takimin tonë të radhës, mirëmbetje.